نگاهت کنی ویدیو فانتاستی. Shku me shiku lojën e Kosovës kundër Çiprës në stadion. Mateo dhe Dren janë me mua gjithashtu, kështu që kjo video definitivisht do të jetë shumë çesharake. Kena gati për videon, sot kena. Sot Kosova ka për të fituar 20-0. Jaman. Unë ishte pak se shtot, apo dini? 20-0 sot Kosova Çiprën ka me çky. Jaman. Keni me pa. Ah, yeah. Yeah. 20-0. E forbi, does it really matter? As soon as we win the game, I score goals, good. We score! Shqip! Përshëndetje, unë jam fitore sot. Fitore për Kosova. Qka problemi që pëndodhë? Kam 8% telefon. E qëfar do bëjmë? Është pytja, por ne duhe qenjim, se ne jemi e ardhëmja. Se s'pe mu shtash? A fe 3-4 minuta i këna. Mama të. Hirni mrena, prisëm pak. Përshëndesim, sot i në... Shnotin, që me gjithë në telefon të. Për në stadion, në gërbet. A i gati për gërbet. Po, po, tjeren. Kam bo flashbangs, në kësim të pasen. Unë jam gati për luft. Hajde, Lja. Hajde, Mateo. A ke në arru në i sen? Në atë në mirë shqimi. Sot është stadiumi dhe si po i shifni ju ditat janë abur. Sot është një fitore e sigur djema. Një fitore 2-0 nga Kosova. Gollat janë pi Muric, Aro Muric. Për tjerit? Jo, Muric i tjetër. Bedoti. Edhe Rahmanit, që është mbrojt s'po... I lëndum, i lëndum, jash. Tuma naj tjetër. Muric, Zhegrova, i lëndum. Zhegrova. Rashica. Rashicës e kom taku babën e vetë një i miru kon dukat njeri. Jo, ju kon i Lorikson. A, i Lorikson. Po s'ka lidhje sa fitore djemë. Sa kryet rezultati? Pa s'ka bita me sa të usharja. Sa kryet? Për në një mimin tem, 1-0 kam në upë Kosova. Pse nuk i optimistik, ben? Ha? Pse nuk i optimistik? Se herën e fundit kanë hub në sekundë fundit. Im shënë? Jo, s'jëm të. Mateo? Jena rrit male. Nas në tutë sën. Iskënderajt jam sën se këtë sën. Qka? Jupiteri. Qaj që ati i bordja? Jupiteri, përshëndet. Hadi ta kapim, hadi ta kapim. Shumë asë në mija është shumë sën i furt. Vesh me ta rok. Dhe më në fund, hinëm në stadion. Me nëmër një, Sane! Me nëmër dë, Në përvenim. Aha. Mateo, uratum. Uratum djem, nga gati për sfitorin e sotit. Një sfit. Një sfit kapte e rëzishme. Nga gati për një fitore 2-0 që shë fash. Yes. Në 20 minuta kam e nejtaj me flamura. Qaj që t'ja? Shire që ka mu ljot jo pa? Jo be, i ko muskuj, unë e besojnë do. Unë e jo. Daj sto vjet, rofte dhe mja shak. Daj sto vjet, se shem prej kozit dhe prej kozit. Daj sto vjet. Sko lidhe, sko lidhe. Kura e dole, kura e dole. Bok. Mami me i nga në kush.
Minuta e sot. Minuta e 16. So so jene? 0-1 për Kosovë. 0-0 jene s'di qëka të pojtë Mateo. Ej! Jo me 0 zonja dhe zotrin. Kushe Jopi? Vedat Murici. Jo! Bravo. Po njështu në hongër burë. Hajde! Bofir. Për shëndetje, djem, ku jemi sot në VIP section të stadionit Fadil Vokri. E kena të angër e kryet në fakt bukën. We are the man himself. E ku kënë shëtë, i goti. Që në kamerën për të gotin. Më së përrejë, të shkomë. Amazing. Unë ju fash 2-0, po unë e kom gjithë mendime. Herë 2 i kom Mateo gjithë, 2-0 për to kotër. Ose herë 3 nëse bëhet 6-0. Pes Menjo! Bravo! Thank you. Subscribe.